Kompanitë europiane në Kinë kanë më të vështirë të rrisin fitimet në vend, sipas një sondazhi të publikuar nga dhoma tregtisë e Bashkimit Evropian në Kinë, në qytetin e Shanghajit, bizneset madje raportuan vonesa në marrjen e pagesës, pasi u bë më e vështirë zbatimi i kontratave në krahasim me vitin e kaluar. Ndërmarrjet shtetërore shtyn pagesat dhe këtë po e përdorin për të marrë disa kredi de facto nga kompanitë, veçanërisht nga ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Rritja ekonomike e Kinës është ngadalësuar vitet e fundit mes tensioneve gjeopolitike, një rënje në sektorin e pasurive të paluajtshme i cili ka lidhje të ngushta me financat e pushtetit vendor, ka tkurur gjithashtu ekonominë. Vetëm 30% e të anketuarve në sondazhin e dhomës së Bashkimit Evropian thanë se margjet e tyre të fitimit ishin më të larta në Kinë sesa mesatarja e kompanisë në mbar botën, një nivel më i ulët në 8 vite. Në vitin 2016 vetëm 24% e të anketuarve thanë se margjet e tyre të fitimit ishin më të mira në Kinë sesa në nivel global, deklarohet në raport. Sondazhi fundit i dhomës përfshiu 529 të anketuar dhe u krye nga mesi janari deri në fillim të shkurtit. Pyetësori këtë viti përfshinte një pyetje të re nëse anëtarët u përballën me vështirësi në transferimin e dividendëve në vendin e tyre, ndërsa më shumë se 70% nuk raportuan asnjë problem, 4% thanë se nuk kishin në gjendje ta bënin këtë dhe rreth 1/4 thanë se kishin disa vështirësi ose vonesa. Nuk ishte menjëherë qartë nëse kjo kishte për shkak të një qëndrimi të ri rregullator apo kërkesave tipike të kontrollit tatimor. Ajo që po ndodh tani është se kompanitë kanë filluar të kuptojnë se disa nga këto presione po marrin ndoshta një natyrë më të përhershme. Ekonomia e Kinës tani është shumë e madhe sesa ishte në vitet 2015 dhe 2016. Tensionet tregtare me Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithashtu janë përshkallëzuar vitet e fundit, me Pekinën që ka dyfishuar prodhimin për të forcuar vetëmjaftueshmërinë teknologjike.